Këto moneda që datojnë rreth shekullit të dytë para Krishtit, si dhe ky gur që përdorej për bluarjen e dritrave, kanë dalë në dritë nga nëntoka e vendbanimit të hershëm të Antigonese në Gjirokastër. Por arkeologët shqiptare grek, që sapo kanë nisur gërmimet, synojnë zbulimin e objekteve më të rëndësishme të qytetit antik. Gërmimet kanë si qëllim kryesor elementët që mungojnë Antigonese: teatri, nekropoli dhe tempuj. Por njëkohësisht, në këtë pikë jemi këtu, jemi shtrirë dhe me hapjen e insulit të re, në këtë sipërfaqe prej 45 hektarësh të Antigonese, ku turistët kanë mundësinë të mos shikojnë vetëm imazhin e vjetër të një banese të një insule, por dhe të shtrihen në këtë sipërfaqe të madhe në një insulë të re. Antigonea është zbuluar në vitin 1968 nga arkeologu shqiptar Dimosen Budina, për shkak të mungesës së fondeve, nga sipërfaqja prej 45 hektarësh ku shtrihet qyteti, sot është zbuluar deri në 7% e tij. Për 10 vite në Antigone u ndërprerën ngërmimet. Kërkimet në këtë zonë rinisën vetëm para 6 vjetësh, por zbulimet kanë qenë të pakta. Një varrë monumental, segmente të mureve rrethuese, si dhe sende keramike që i takojnë kryesisht enëve të kuzhinës.